Debata dhe përplasje mbrëm në emisionin dritare me Rudina në News 24, teksa diskutoi për vendimin e opozitës për të lënë mandatet. Avokat Spartak Ngjela u përplas ashpër me deputetin e Partisë Demokratike Ervin Saljani. Ajo nuk është pje. Ajo është udhëç. Ajo është me çau dojë. Ajo është dalë dalë marrë ndani. Me çau dojë ta kam lëruar bakën me mua do pas gjuhën ta kas bën ata. Do bëni pyetje apo avokat çau dojë. Nuk po hyn mua. Po lera më mos më trash dalë mua kota ne aty ku kur trajtoj mua. Po lera mos trash dalë ata çau pas sot këtu. Ti ke dashur gjithkohon ty është aty një një mishtak politik që do të më vota deri gjithkohon duke bër mjeshtrin këtu politik. Po këtë bëje zotrim ata që ke përballë. Nuk ke kujdes kur drejtohesh mua. Ke kujdes kur drejtohesh. Se nuk e përfaqësin fare ke për parti politike ke marr 10000 vota aty gjithsej gjithë republikën. Po patjetër, ke kujdes kur drejtohesh. Dhe ke kujdes kur drejtohesh me njerëz se kanë sensibilitet aty. Mos fol aty sikur janë dele dhe vit. Me ke duke folur di këtu. Ngjela foli për diçka të padëgjuar më parë në lidhje me politikanët shqiptar. Ai u shpreh se atyre ju janë gjetur rreth 5 miliardë euro në offshore. Sipas Ngjeles, kjo shumë stratosferike e fshehur ju përket deputetëve të dyja palëve, si të Partisë Demokratike ashtu edhe të Partisë Socialiste. 5 miliardë ju kanë gjetur politikanët shqiptarë, ditë më. Do t'i dëgjoni. 5 miliardë euro në offshore. Do t'i dorëzojnë të gjitha një nga një. Janë gjetur gjitha? Janë gjetur. Nuk i mbajnë dot. Janë të dy palve, do t'i dorëzojnë me proces ligjor. Janë vjedhës ordinerë nga që nuk kanë kaluar në njërë në Shqipëri. Tëftuarit në studio, përveç deputetit demokrat Ervin Saljani u shpren skeptik për realizimin e vendimit të opozitës. Si pas tyre, pas presioneve dhe për shkak të mungesës e një strategjie të qartë, deputetet e opozitës do të rikthehen sërish në parlament. Do hynë një nga një si qequa i pari do i Saliu i krusur dhe me shkopë.